Flavio Qarri është me ne në studio Ermal, edhe ka qenë një ndër ata që ka reaguar, nëse mund ta perifrazoj. Ka shumë shqiptarë të tjerë të suksesshëm, thua Flavio, por nuk marrin mundimin që t'i tregojnë askujt se si jetojnë jetët e tyre. Po, besoj edhe Ermali është dakord me këtë. Po, nuk e di. Ja, Ermalin e kemi në lidhje. Ky është fakt, nuk është opinion. Po, ka gjë të keqe që po Ermal. Po, është e vërtetë, po. Po pra, po pse ti je kundër atëherë? Jo kundër, po në kuptimin... Kundër çfarë? Qëse do flasim për librin e Ermalit, nuk kam si të jem kundër, se kam lexuar dhe do ishte absurde të... Jo kundër produktit që ka bërë. Të isha kundër librit e Ermalit. Kundër produktit. Nëse ka, me që e doni një koment kundër per se... A ishte sakt në perifrazimin tënd apo jo? Po, i qëndroj. Se duke sigur i kemi shpikur ne këtë. Jo, i qëndroj, besoj dhe si shtash Ermali është dakord. Qështja është, nëse do më duhet ta bëj patjetër një kritik. Me që jam në pozicionin e profesionin tim, kritika që kam është, më duket të, dhe temi, guximshme nga ana e Ermalit, pa një eksperiencë në të shkruar, të bëj një liber pa asistencën e një shkrusi. Gazetar, shkrimtar, etjere, etjere. Një nga komendet e tua, nuk e qënë ka që jëmbël, e ke cilësuar si mashtrues. Gjo, unë nuk jam jëmbël, përgjësisht, edhe kur shqem nuk i frekuentojë mbëlsirat. Nëse do t'i rikthemi diskutimit për cilin unë mendoj që disa nga sugjerimet e ti janë mashtrime, i rikthemi. Po pra, ti thua, Ermal Mamaj që shumë të tjerë nuk kanë flasin për librin, nuk kanë prodhuar asgjë, flasin vetëm për moral dhe çfarë? Moral të shesë është cigare, patatina, pije me gaz, ka shumë shqiptarë të tjerë të suksesshëm, që nuk e marrin mundimin. Po, Ermal, po, të gjëmë. E humba komplet gjithë diskutimin, vjen keq që... Shumë i gjithë madhe. Jo, pak sekunda humbe. Po, pak sekunda humbe, pa merak, se u shkëput interneti. Kam vetëm një pytje për Flavion, me që është aty dhe... Por nuk është se do të amere në telefon të bëja këtë pytje, po me që është aty dhe ka dalë për të mbrojtur besoj atë që ka thënë, se nuk ka kuptim që tjetë aty ndryshe. Dhe sigurisht edhe nga që një themi prej vitësh, vërtet beson që s'kam përdhua si gjë edhe s'kam asnjë vlerë për të ndarë me njerës. Jo, një sekund. Po qëndrojmë tek stili i jetës i sugjeruar. Do doja që prandaj janë çik të rrezikshme këto perifrazimet. Unë po i përgjigjem një perifrazimi që ti e ke bërë dhe po të pyes. Vërtet beson që s'kam përdhua si gjë, s'kam bërë si sukses dhe s'kam çfarë të tregoj?